Përshëndetje të dashur shikues të emisionit të diasporës Iqbin Albana. Mirë se erdhët dhe këtë javë me mua Krishnik Ibrahimin këtu në ekranin e madh të radio televizionit të Dugagjinit. Duke falendëruar juve që na ndjekni, që na shkruani në rrjetet sociale, që na ndiqni live përmes faqes së radio televizionit të Dugagjinit në Facebook dhe juve që na ndjekni përmes YouTube-s, shikues të dashur, ju falenderoj gjithë juve që na mbështetni dhe na shkruani. Sigurisht falënderim shkon edhe për sponsorat tanë që janë ata që na mbështesin, ata që ndihmojnë që ky emision të vijë në familjet e juaja kudo që ekzistojnë shqiptarët. Falënderim shkon për sponsorin ton general Hazrolli Untenemes Group, kompania më e madhe në München dhe Bayern në ndërtime të shtëpive dhe të banesave, si dhe të gjitha materialet e ndërtimit. Falënderim tjetër shkon dhe për Dubova Reisen, kompania e autobusëve e cila udhëton çdo javë nga Gjermania në Kosovë dhe nga Kosova në Gjermani me çmime shumë të lira dhe me komoditet të jashtëzakonshëm. Një falënderim shkon dhe për Sinanin GmbH, kompania Strassenbaum më e madhe në Bayern, e cila është me neve që nga fillimi i sezonit të parë. Falënderim tjetër shkon dhe për Fana GBR, kompania e cila ju mundëson që të mbani shtoja e klerën Bultha Buchhaltung dhe të gjitha gjërat që i duen një kompani ose një firme. Gjithashtu falënderim special shkon dhe për autoshkollën Gjevat Qerimaj në Stuttgart, e cila është autoshkollë e licencuar në gjuhën shqipe që ju mundëson të merrni patent shoferi. Të dashur miq, këto ishin falënderimet që duhet t'i bëj çdo javë. Gjithashtu falenderoj dhe Radio Televizionin Dugagjini që na ka dhënë këtë mundësi të madhe. Këtë javë jam në afërsi të Dortmundit, në rrethinën e Dortmundit. Kam udhëtuar bashkë me stafin tim 630 km për t'ja sjellë një personazh shumë interesant. Ai nuk është këngëtar, ai nuk është futbollist, ai nuk është artist, por është i veçantë në artin e tij. Të gjithë e njohim YouTube-n dhe të gjithë e njohim internetin. Por ky është youtuberi më i madh shqiptar, i cili ka arritur që me videot e tij, me videolojrat e tij dhe me kanalin e tij që quhet Shqip Gaming, të sjell dhe të realizoj video të jashtëzakonshme të videolojrave dhe shumë gjëra interesante. Ai ka një shikueshmëri hiç më pak se mbi 150 milion shikime në YouTube. Ai është hiç më pak se një nga djaloshët që ka më së shumti abonent në YouTube dhe subscribe në YouTube për mbi 150.000. Ai është një djalë i ri që ne do e dëgjojmë në këtë rrëfim të jashtëzakonshëm në emisionin Iqbin Albana. Bëhet fjalë për Granit Çelën, një djalosh i ri i cili ka thyer limitet e internetit dhe të shikueshmëri. E shohim një video të shkurtër se për çfarë bëhet fjalë dhe do jemi me të. Mos u largo. Përshëndetje dashur shikues të emisionit Iqbin Albana në radio televizionin e Dugagjinit me mua Krishnik Ibrahimi, siç e keni pa edhe storin edhe në hapjet e emisionit. Bëhet fjalë për një djalë pak ndryshe që jena mësuar me pa, një shqiptar i cili është një djalë shumë i ri, 21 vjeç, por një nga youtuberat ose më thon i vetmi më i madh i shqiptarëve që ekziston. Kam këtu, jam në shpinë e ti, bashkë me stafin të hem, tek Granit Çela. Granit, mirë se erdhe në emisionin Iqbin Albana. Falënderoj shumë edhe juve për ftesën që më kanë pjesë në emisionit, po një të nku për rrugën e gotë që keni bërë për me zhvillu këtë emision, pra të 6 orë rrugë në është të javlenë me cekë që është ka gjatë rrugë e gotë, po prapë se të prapë ke ardhe dhe më ke nderu dhe më tanë që më marë pjesë në emisionin tanë. Për mua emisioni i parë, edhe pse që po bëhen gati 4 vjetë që merë nga me YouTube, është emisioni i parë edhe trejde me tregu edhe ftesa a parë me marë pjesë në emision, edhe pse kumë pas suksesin ndryshme, po o knatësi me thonë pjesë në emisionin i cilë e veç ka pas të tunë njerë shumë sukses, shumë kampionat botës,
do prej shqiptarëve ma dashën që i kena, sikur futbolistat kontarës ton, përfaqësuesës Kosovës, për që kënaqësi me vanë pjesë e emisionit tanë. Granit, edhe une për që je një djali veçantë edhe një djali jo i zakon që mui me thonë, që nuk e takon për çdo ditë në rrugë, për që ata edhe komboni rrugë gatë dhe të falenderoj edhe nga ti dhe nga familia jote për pritjen e ngrët ashtu që shëka traditë shqiptare që nabone në familjen tone. Është pikrisht ai simboli, është emni i lojrave të tua, që është Ship Gaming. Ship Gaming. Ship Gaming. Ashtu që shena na Ikbin Albana, dhe më thonë Ikbin Albana edhe Ship Gaming, na jena një sepse ti ke një qëllim shumë të rëndësishëm, sepse je e prezentojnë lojrat shqiptare dhe ne e prezentojnë vlerat shqiptare. Kështu që mirë se erdhëm në shpi, jena po aty të usilë, jena tek Shqiponia, tek flamuri dhe tek idealizmi jo. Granit, mësuj pak edhe për ndjekësat e tu që janë shumë të numër, që janë me qindra e mira që të ndjekin, je prezent në shumë shtëpi shqiptare, duke të dëgju, duke të po se si lun me video lojra. Më thuj pak, kush është Granit Qela? Granit Qela një djali i ri që ka vendos me realizu ëndër në vetë që ka pas prej kur kam i vogël. Unë që 6 vjetë jam Gjermani, këtë ëndër në YouTube-ës e kam mëj me thonë ndikon prej ku t'jën prej në 7-12 vjetë. Prej kur e ki po kompjuterin e parë, garat? Kompjuterin e parë, këm pas para YouTube-ës, këm pas fatin që me pas kompjuter prej vitit 2000, edhe gjitha ere këm pas si ëndër, dhe me thonë që ti shka me loja me umer fakta është se ju më kanë edhe si në dzanë shkollë fillore, këm pas ndalume prej mësusës, mësme lujt loja, mësme shku në internet kafe edhe gjitha her me loja ju merë, po këtë ndërë në YouTube-ës e kom vendosë dikën të moshat 12 vjeqarë ose ashtë të dishka edhe në vitin 2016 kom fillu me u merë me këtë punë. Granit jenë nga Mitrovica? Nga Mitrovica, po. Ki ardhë para 6 vitesh në Gjermani dhe këtu jeton bashkë me familjen. Dhe më thonë, fillimi ju t'i parë ka qenë qysh moshën 12 vjeqarë? Jo, në fakt me YouTube kom fillu me u merë para 4 vjetëve. Kur ka qenë kontakti ju t'i parë me YouTube-en? Me YouTube para 4 vjetëve kërë kom postu, para rreth 4 vjetëve kërë kom postu video në parë është me datën, në më dhënë 15 janarë 2016, me 14 janarë e kom hopë kanalën, me 15 nuk kanë video parë që kom postu, një kësish nuk kanë video parë që e kom editu edhe që e kom punu, se maherët, edhe pse ju merë me loja është dhe herë, me video sëshë ju merë maherët, u kanë dëmëdhën aje video parë që kom fillu me 15 janarë 2016. Prej ateshit, tash veç jam bodi në rrath 900 video që a i kam, edhe janë këto video cëla që janë shiku ma shumë se 150 milion herë në YouTube. Do që të mi shikuz, këtë Granit Qelen që bërë shojmë këto e që unë kom zgjellë që ta vizitoj sot, është një nga njerës më të klikum në Kosovë edhe më të shikum shqiptarë më i me thonë ku dhe që është sepse hishë më pak se 150 milion shikime në kanalin e ti YouTube e Ship Games edhe një kosisht mra pa i ka është vetë qështë të qështë është pa i ka edhe një 150.000 abonenta subscribe që janë tek Ship Games edhe që ndjekin lojrat e Granitit. Granit, në thuj pak, ka njësi ideja. Që shërët ideja për të fillu, për të kryu lojra në gjuën Shqipe? Në fakt, për me kanë youtuber i sukseshëm, besaj duesh me kanë sama i kapshëm për publikun tënë. Edhe, unë e tje dhe në kohën kërë këm fillu YouTube, ku mujtë me fillu në ashtë edhe në anglisht. Gjermanisht s'kisha me thonë se u kanë fillimi që ku marë Gjermani, edhe pse pa ta mësu gjuën, jo ashtë rjallëshëm për me zhvillu në Gjermanit. Për në shtatë termat, dikun ishin për shtatë? Po, arsia pse kom fillu Shqip, edhe pse në atë po s'ka pos asë një youtuber që ku ka një sukses shumë, ose në i shambull që ku mujt me marë. Që me marë prej tina që me thonë po vazhdo edhe. Edhe pse të mëndon, ka pos kolegë që kanë fillu bara me mu, ose pa pak para me, po jo në i loj suksesi që ka egzistu në YouTube që me thonë po du me bosti kur shaj. Arsia ose kom fillu Shqip është gjuan cëllën jam ma i kapshëm për publikun. Unë edhe më thonë, jom rritë në Kosovë, e di qysh jom rritë edhe bashkën shatarët e mi qysh jom rritë edhe generatat tjera, edhe në qatë gjutë di më shprej mas mirë.
edhe është shumë e rëndësishme për një youtuber me mujtë me u shprej mjaftu shumë mirë edhe mjaftu shumë i kapshëm sa që njerëzit me desh me të këshyre edhe me pas që amë ju të regu qda herë diçka të rejtë. Jo veç të edhe një gjuhë, dhe më thonë që din edhe me konë një i kuptu shumë për publikun të në mënyrë. Sa ma i kapshëm. Sa ma i kapshëm është shumë e rëndësishme. Se unë e për shambull fjollin fans nuk e kom përdor kur për publikun të amë, për e përdor i fjollin shock. Edhe gjitha herë, asë njerës të kom përdor që e 4 vjetë kur fjollin fans. Se i konsideraj sigur shok edhe që ashtu e kena edhe dhe më thonë edhe raportin, mardonin që... e kena sigur shok dhe më thonë, ata mundën me mja për ide unë e ju të regaj diçka edhe kena sigur shok dhe më thonë ata kur hinu me këshyrë në video mija është sigur me këshyrë atë shokun e vetë që e kanë tashe koti 4 vjetë dhe më thonë që lujt për ditë bashkë që ja ka njësi me thonë prej një internet kafe me lujt me zdo ashtu, dhe më thonë edhe kur i takaj jashta dhe më thonë kur i takaj jashta botës jashta video dhe më thonë kur takohëm njëti në lakë që e këmë bon video mëjmë me vazhdu edhe me vazhdu me bon e lojë kështu gjatë kohës dhe më thonë arsia pëse këmë zgjedhë me shku në gjuhën Shqipe përveç që është gjuha jonë edhe pëse me shku me tjetër gjuhë edhe pëse mësë me bot diqka në gjuhën tone është edhe qaja që si e të verë shumë e rëndësishme me konë një kapshëm për publikun edhe nash një gjuhë tjetër shumë me konë maj kapshëm se sa në gjuhën Shqipe. Qysh të erdi ideja për me kriju lojën e parë? Lojën edhe cila u kona, mund është me na kalëzit? Po e disak, loja parë, na të ku u konë... Se sarohet, dashnija parë, loja parë sarohet. Përveq që u konë video parë me atë lojë që është GTA-ja ose Grand Theft Auto 5 që është definitivisht loja ma e njoftën, për njëjtë në kohë edhe është ma e sukseshme, se është si loj që i ka bërë ma... Vice City? Jo, Vice City është e vjetër, kjo Pashi, kjo është prej ma e reja e asë kompanija, aja Vice City është ma e vjetër. Po e lisë, unë qatoha këm lujë që i mërshim njerëzit që ti prej kjerit i një shkelem edhe gra i kjerit. Kjo është njëti sem, po ka shumë veqë edhe me grafika pak ma rolë edhe ma e mirë se është ma e rinë. Është një loj që i ka bërë 1.6 miliard fitime dhe është shumë e njoftën. Parësia pëse në këmë zgjedhë atë loj me bo mas shumë të video që kam kanal është ajo loj. Po dhe një të ngu video në pora kam atë loj është e loj që të lejan me shprej vetën edhe me shprej kreativitetin mas leti. Do më dhe nëse do me bo një video të si film diqka, mund është me bo. Nëse do me bo diqka krejt tjesht, prap mund është me bo në atë loj. Ajo loj nuk kufizan shumë edhe me atë loj ju mdi mas miri me kriju do më dhe video. Edhe pse kote e vundi, nuk ka që për e lujna shumë se u bë një kohë gotë që ka dojtë. Përse është bu pak bajatë, sepse ka në ordë materiale. Po prapë se prapë ka ma që shumë kryime me atë lojë, sa që qaja është loja kryesore pëse ka në dhe janë bashdan me i morë 1.5 milion view sa gjdo muj edhe në kohën kur nuk postoj video për shumë nëse vëjtë pauza, si kur verës që ka ndohë 3 muj mësë me postu asë një video, prapë ka në dhe janë për mes aty me video i merë 5 milion view sa në muj. 5 milion view sa në muj. Po, edhe në kohën kur s'kom postu 3 muj i video ose 4 muj. Granit, po duhe me të vetë diçka. Mbrenda një lojes, sepse ti je i famshëm edhe je i njohshëm për, po them, 90% shqiptarëve, sepse hiq mos i paqen shu ata lojna të tua, fëmija i kanë shu, dhe me dhonë edhe zoni jute dhe ftyra jute, njifet po thuj se gjithka. Granit, qëllimi jote është t'ju tregosh njerëzve se si luhet loja, fëmijëve ose të rive, apo qëllimi jote është që mrena lojës t'ju japësh forma të arktimit t'yne? Qëllimi kryesor është, kur do më dhonë shikusja që kanë një video të temën është momentin që delë prej asë video me ka një knoqën me shaka pojë. Jo do më zdëshmërisht me mësu diçka, po me mësu qysh me lujt lojën, po më ndoj knoqën. Do më dhonë zbavitja është gjoja kryesor të video mja, po ka dhe video ku nëse ku mujt me mësu diçka mërë nga videos, pëse jo, pëse mësë me mësu diçka prej videos, ose që mundet me gonë lidhje me lojën me mësu, mundet me gonë edhe lidhje me diçka krej tjetër me mësu përmes videos. Lojës. Për shembull një diçka që ku më arrit me bëhe dhe që jam krenor, unë kam shumë shikus prej Kosovës, po përveç Kosovës kam shumë edhe prej Maqedonisë edhe prej Shqipnisë. Edhe për shembull në Shqipni e kanë pak problem me i kuptu dhe shpreje që i kena në terma tonë, sigurisht dialekte. Termi me përdorin që në vidit e mija që ata se përdorin është për shumë fjolla kërë. Kërë? Kërë me e përdorin në stop edhe e di që një pjesë e modhe publikët prej Shqipnis kanë mësu shumë shpreje prej të ndëgju mu edhe që kanë bërën shumë krenor që do më për mes video të mija tash aj problemi që e kena po që dhe herë do fjollë me i kuptu në atat pimive edhe atat tonat ka ndiku që për shumë tri mësë me konë këj problem mu.
Gjanit, kush është mosha ose targeti i njerëzve që ty të ndjekin të lojra? Pra fërsisht. Në shikim, por njerëzit mendojnë që... Jënë veçmija. Shikohet veç për i fëmijëve. Arsyeja është të fëmija, dhe më dhënë, nëse i pëlqen i fëmijës, a i se ka problem me të thonë që... me ta komentu që po menojnë që ti je maj miri, ose po menojnë që je të e bë punën mirë. Për dalin prej ty me moshat e mdoja, nuk është që hin shpesh me komentu edhe me ton je maj miri, ose edhe pse nashta shumë ju pëlqen që apo sta... Ajo puna që apo... Të përshi edhe vetë, nuk moj me këshirë një vetje që më pëlqen shumë, po prak se prak zdo me thonë që loq dhe her koment, ose kështë, se kur je i rritën pak ma ndryshe. Edhe në fakt mosha është, moj me thonë shkollat e mesme është, shkollat e mesme, do ai mosha shkollës mesme është pjesa kryesore. Normalë edhe fëmija jënë, fëmija vogët që janë shkollat fillore është një shifër shumë e madhe, po ashtu ka edhe shumë mosha të mëdha që ta visin, për shembull. Unë kam një shembull e kam përmendur më herët në Kosovë, dalë prej shtëpisë, hypin taksi, taksisti thot që s'po bëston video. Taksisti dihet që... taksisti është në moshë dyta, treta. Mi 30 vjetë sigur. Se s'po qëtë vitja, jam ka të presën e ti të qitë vitja. Takë shone, ashtu jafë se ku më hypë taksi është me shku dikon. E ku ku më shku është dentisti, prej taksistit. Dentisti përveç aj kryesori që është, do më thonë, të vendin të dentisti janë Kosovë, përveç kryesorit është edhe një kolegi tina. Ose një dy të rendim se aty tina. Përveç që më një, do më thonë, aj dentisti, pranari ato, është edhe kolegu i tina i cili shka në mbëm pytje mu, në momentin që ullë në anë mbëm pytje mu për dëlloja cëllat as publiku maj flak nuk e dim për ato loja, si janë dëlloja që nuk kanë morë në shqipime. Dëmëllon edhe dëmtisti që shbija të i lujtë. Ja ki njësë para 4 vitesh dhe tashmë i shëndru në youtuberin më të madh shqiptar dhe ato duke full shqip pa imitu askonin, po duke mbajt shqiponjen tek logo. Tek logo e videove tua. Si të bënë mundi kjo gjohë? Du të adi onën tone të brendshme, sepse jo me bindu që edhe ndjekës atë tu, po në ndjekin që tash edhe ata që i pëlqejnë video lojrat të tua edhe që jënë dashamirës të punës tonë. Unë e tek edhe ma herë që YouTube jo ashtë ondra jam, edhe unë besaj që nëse një punë është ondra jote, ti nuk e shijan veç suksesi, nuk e shijan veç kur i ka e bëhë 100.000 subscribe-a, po e shijan edhe rrugën për me më rritë, më dhamë, këta subscribe-a. Edhe për mu... Gjatë rrugëtimi është i... Për mu e ceka, në fillim kur kom fillu s'ka post një shembul që ka një sukses shumë, një ekspersion, se krejt edhe ata kolegët e mi që kam punu shumë, krejt jam kom fillim kur kom fillu. Unë njëna si youtuberi i fundit i generatës sport, youtubera u shqiptar, edhe bashkë do më donë kina rritë shumë sukseset, po këm pas në derin me kon youtuberi i parë që i këm bëllë 10.000 subscribe-a, masa nëjë 50.000 subscribe-a, 100.000 subscribe-a, edhe tash për herën e dytë 150.000. Për një shkollë, arsia që vëtëm për herën e dytë është e kina pas një problem prej YouTube-ja shqiptare, edhe është hera dytë që për kopi 150.000 subscribe-a. Edhe shu është apet të purë, sepse më... Ka pos YouTube-ja një problem që i ka penalizu kanalet shqiptare. Vesh kanalet që kanë bëj me, do më thonë, subscribe-a cëllë vim prej Kosovës. Që ashtu u konë problemi, ka pos njëtin probleme, kanë pos edhe artista, do më këngëtartë, edhe qdo YouTuber. Kjo nuk ka problem vesh me mu, po me krejtë... Kur ka ndohë kjo problem? Ka ndohë sot një vjetë, mundu me thonë. Dikon, rrëth shtatorit vitit kalum ka fillu, ka zgot një 5 mujt, dikon. Edhe kjo është arsye pse është hera 2 që për e kopi 150.000. Që shko 150.000, dhe e shpak mra, po apet e mrim. Ta shje 148.000. 49.000, momentin kur dhe kjo emision, sigur 150.000. Jena 150.000, se do e festoj në emisionin i Gvin Albana 150.000. Për herën e 2 të në mosni. Për herën e 2 të u këzdu ma fete. I ndërrum, në treko pak, qysht kanë po familja jote kur ki fillu të meqë? YouTube-ja dhe lojat nuk është diçka që e ki përkrojme në familjes. E prendve dhe familjes. Lej lojnat që u kave librat, mësot diçka, mësë bërë rogatë. Kuptohet që prind diçka herë të jepat këshillën me bërë diçka që a me figurta, me shku me fakultet, me shku me një pun të random që është sigur për shambull qatë që të është doktor ose polic ose krejt janë në regull, po në këtë rast të tregova, YouTube-ja është ondra jam, për me ndje këndrën tonë, për menimin tamë, zdojsh me pytë kërkan,
se jetu e realizuesh për veti, edhe nuk është që s'kom pas për kramje, sa shqim kam pengu, po asë nuk është që kom kërku për kraj, edhe për menimin ten, për andrën tonë, sa ma pak për kraj, mi që kemë fillim, a vesh ma mirë, se dhe më donë ka për pritë shmërin, da i teje ma pak, kërkush të është të pri për i teje me realizu që atë andrë, edhe për deri sa s'ki pritë shmërin, da i teje s'ki asë presjane, banë për shefin tanë, edhe punojmë vesh për shefin tanë, kështu që vesh ma mirë, pëse nuk kom pas fillim na i për kraj, asë është që kom kërku të diçka për kraj, po prendrit nuk është që asë që më kanë dalu, njëjtë nënko, gjithë të sen e kom bo pa pas nevoj me pas nëjë probleme familje, kur së shumë ka dhe më zgo video, po që dojerë ma kanë të regu atë opcionin e dytë që për mu ka një dytë i për ata vërë ma primorë nështë ta me vazhdu me fakultetë. Më marë me diçka tjetër. Unë kom vendos me realizu andrën temë dhe jam krenor që i kom bo dhe më thonë. Jo vesh se kom arrit një sukses, po edhe mënyrën që kom arrit, se gjithë të sene kom bo pa ndjek në i tren. E ke fillu me zero, jam i vindur me pe zero. Pa ma qelë në i kush rrugën atë kuptimin që u kon letë për mu, se gjithë të sene u duf në arrit i pari, gati 10.000, 50.000, u kon shumë fështirë në atë kohë, ose në fillim s'ka fos shikus hesh, kom bo video për 10 lajka edhe për një atë 200 views, sa, vëkëtën, fillim u kon shumë e fështirë, po jam shumë krenar për mënyrën që nuk je dorzu, ajo është ka është nuk je dorzu. Po asnjëherë s'kam ndjek trende, për shembull në YouTube është lehtë me ndjek trende, ku pas kohë ka gjëra që mjafton me shkruar në titull, shembull e përmend edhe para emisionit, kam mjaftuar një kohë me shkruar balena blu në titull, i kam marrë 100.000 views. Unë në atë kohë s'kam postuar po balena blu e kam postuar një video gëto. Në video thjesht, po ajo video tash nuk i ka 100.000, po i ka ashta 700.000, 500.000 views-a, se njerëzit trendin e këshyrin në qatë kohën kur ashtë trend. Për një po shkurëtër edhe mazane i ike. Kështë interesant, a këto video që i kom punu në këshyrin edhe tash edhe pse në ashta kanë kalu 3 vjetë për i kur e kom bo, ose 2 vjetë, prap këshyrin edhe prap njerëzit do në të knoqën për i sena. Janit, në këtë kena qasjen YouTube, zdo ditë nështë edhe shumë njerëz për posë që në ndjekin televizion tani këtu e rase, për në ndjekin edhe në përmjet të rjetëve sociale dhe YouTube-es, sa është e zëshme me mbjetu ose sa e zëshme është mungrit mrena medjes të madhe që quhet YouTube. Të regon e pak, po du me ditë këto vështirësi që publiku edhe spektatori nuk i din. Te YouTube-ja shqiptare, do më dhe në gjuhën Shqipe, dalën pak për YouTube-es, janë se pikës pari fitimet janë këtë ndryshe. Se jena pak ma të anashkallum nështë? Jena ma të anashkallum kompanit e mloja vëtërore, sikur për shambull X kompanija, s'po përmenime që vesh shfaqet e misioni, X kompanija që nështë ta ban reklama në krejt botën, të Kosova shfaqet. Nuk shfaqet. YouTube-ja të Kosova për shambull nuk shfaqet. Nuk ka interese sepse njerëzit më ndoshta nuk paguin dot me kredit karte, nuk e kanë sistemi e postës. Për atë arsye, të na fitimi janë ndryshe, po fatë mirësish për mu, unë prej mas vitit parë, kur në vitin e parë, krejt parë që i kom grumbullu, i kom investu në kompjuter 3. Në atë kohë kom pas kompjuterin në Adobe, kompjuteri është mjeti kryesor me cilën i zhvillaj vetjet. Mas vitit parë, edhe pse s'ka pas shumë fitim, unë krejt ato shpenzimet e mija i kom përmbyll me parë që i kom fitu vetë, më thonë. Edhe prej atëherë, gjithë sen që amoni me po granit i kur shpenzon, është prej parë të veta që i kom për YouTube-ut. Vështirësi ka se të regova dhe më dhënë paguat shumë ma pak se sa që dohet për këta views-a, për këto shikime që i marë une, normalisht duke më pagu ekstrem shumë, për mund mu sa që ma huk motivin se i knashin jam me jetën që e bëj prej fitime në YouTube, edhe ka dhe mundësi tjera me fitu për shkoku që janë sponsora prej zakonisht prej jashtë me sponsora prej Kosovës së mparo me punu. Po si zakonisht ka sponsora për jashtë, nashtë të ndimojnë me pajisje, nashtë të ndimojnë edhe me pare, dhe më dhënë me pare që për një shërbim që aja u kryin ti, për një reklamim, po sështë asë me sponsora që bashkëpunoj shumë, një miknoqë me fitimin që avan për YouTube-us, edhe shkoku që si njeri kam shpenzime, po kam shpenzime veç për veti për momentin, sështë unë e kam nevoj me mojtë familjën ose dikën tjetër, veç pjesën teme dhe për qa është punë, jam i knaqën. Gjerni të regona pak sepse shumë njerëz mendojnë që fitimet e YouTube-es janë maramense. Ti duke qenë një nga njerëzit më të klikum, muj me thonë, duke kalu e stradën, duke kalu gjdo loj media mund të thëmë në Kosovë dhe
gjithçka. Më thuaj ti mu, Granit, a fitohet që shumë që shthuhet që fitohet, apo nuk janë ato shifra që flasin këngëtarët edhe që i bojnë maramense shumët? Te këngëtarët, për shembull, për përmenin shifra me fitohet, e ti sigur që për YouTube-ës asë një këngëtar asë nuk mahët, asë nuk e në gjithë si fitim të vetin. Këngëtarët e kanë qëllim kanë nga tyme me marë viewsa që më dok, ose me kanë hit, nësi ka viewsa, dhe më thonë, nëse merë shumë viewsa, dhije që kanë kështë përda mungu edhe kanë qëtë njërë të në koncert. Me pas, sigur për YouTube-ës, nëse kanë nga veç në Kosovë, veç në Shqiptari, dhe më thonë. I një gohet. Të përfri edhe Shqiptarë që janë në Evropë, nëse veç këto është dëgju edhe është riku, sigur nuk është e ka nëjë fitim të madhë. Ato këto ka nëjë rash sigur që e fatëm të është Dhurata Dora, në është ta me një kongë që ka shpërty në krejtë Evropën. Edhe që vinë, si thush, kanalizohen klikimet prej shtetët ndryshme. Ajo mërët me që në rast ku, në është edhe ka fitu shumë mirë, po prej rastë që është dhe më dhënë këngëtar Nex, Hit, që është në guvish shqiptari, sigur nuk ka nëjë fitim të e ma ka fitim, në është gjerë në qatë videoklip me atë ma kong, po ju diçka që me pos me ngjesi si fitim të madh së besoj. Ti jeton për YouTube-s. Unë i kam më shumë se 3 vjet që krej shpenzimet e mia i përmbylli për YouTube-s. Sa harxhaj, nuk është e shpërndajshëm në për rrjetet sociale ose diçka, po i kënaqni. Do më thon koka mirë. Granit koka mirë. Granit in the room do me të pyet edhe diçka tjetër. A ke qeni sulmum prej kanaleve të ndryshme të arimishve tonë rrëth shtetit të Kosovës? A ka po sulme kibernetike dhe a ka shpesh sulme që i bojnë një kanale ose kanali tjetër sulmon kanalin tjetër për me dëmtu ose në format ndryshme? Si një kanal që e ka Shqiponin edhe dhe Shqip Gaming është me Shqiponin, taman. Edhe ka shumë vedje cëla e përfshin edhe Sërbin si armiku në vedja. Sigur të kom pas të këmë të edhe një video që sulmon Beogradin. Edhe që quet sulmi pari... Ja, sulmi pari ushtrisë Kosovës. U bo para se më u formu ushtria e Kosovës. Ja, pas ke pa pri, do po thonë. Ja, kom pri edhe në momentin kër u shpal, kër do më në formu ushtria e Kosovës, e kom ripostu atë video se definitivisht është një video shumë e mirë. Po, si një njeri që kom bo do më nështë edhe aso video, kum pas komentit që ja shumë prej sërve një kohë në ato video, për së shumë kam bërë shumë për shtypi ose nëjë problem. E sulme, fatmirësisht YouTube-ja është e sigur dhe i dikon që së shumë rrët me pas sulme veç në kanalin tem ose me ma mbyllë ose diçka tjetër, se YouTube-ja të funksionat... E mbron qdo klient vetin, e mbron qdo kreator vetin YouTube-ja. Ka pas një kohë vjedhjet video, po u kom problemi i vogu, se e kena pas mundësin me ato video dhe më thonë me tregu të vërtetën që janë video që unë jam pronari saj atë ka ndodhë atë ato kanale më më shelu. Kam problem ma shumë në kohën kër jëmë kanë youtuber me shumë pak subscribe-a dhe më thonë nërdët mi u kam problem. Tash as nuk e përcjeli ato. As nuk i nuk të shqetsoj. Po. Do shë shikusja me Granit Qelin, youtuberin më të madhë shqiptar. Na do shkojmë një blog marketing e dhe kena më rikthy për krejt ata fonsat. Edhe këtë shokë, më falin të i quj, nuk të i quj, vonzat i referona shokët e Granitit, që janë 150.000 shokë, do shohim pak studion, pasi të rikthehemi nga marketingu, se ku realizohet Ship Game, ku realizohen videot e Granitit, dhe ku ky e shprej këtë talentin e vetë në vedja. Kthehemi për pak. Tiga.
bukleonat. Ju jeni gjenerata në reta, si keni marrë në Gjermani. Me punu. Me kaldu si jeni Albaner. Ska më prej sodit. Ska më prej sodit. Insta story. Nuk ka më prej sodit, mi thonë janë e Stefania në kaosë. Rata t'i ka me një kam, nën bëma buke, do t'mu shumë vek, në savan hirë, një bon leta ljarma. Mu shumë savan me bon buke atë gati, në ato kutolincët. Në një vej shtishtët e punës, në në bashkë me shku në bashkë t'je. Mi thonë shefit ku të morgën, ka milion bugar, rëmund, polak, me anë bashtim. Bashtim është e juna. E din edhe Merkeli, vend të zungë sajnë Albaner, të finë sajnë Albaner, i majnë bashtimit. Aj bashtimit isë uncëre. Bashtimit isë uncëre. Isë njërë Albaner i bashtimit. Ma parë se me shku në bashtim, parë se mu njithë në Gjermani, do t'me e bon betimin, mu betun shetu. Shkojnë a krajt bashkë me betimin, qashto qësh ju kom su, qashto qësh ju kom trajnu. Betohem në spjecat e Kosovës! Betohem në spjecat e Kosovës! Që ka me do shefin! Edhe ka me thonë! I klibe dirsh! Majnë shef! Tu bist! Majne! Ales! Shto? Mama fuar t'ka cenë. Mos malsha. Shka ki krejnë ti në Kosovë? Ekonomist. Pani e rapt. Rapt, po. A do me punu ati ekonomist kur t'vesh? Po, mëre. Ekonomist, te. Ti ftyrën për garden bau e ki. Ska gërë. Bo, është ekonomist. A ma i herë garden bau, mi anis me shtru kocka. O borët e Gjermanit, ljulli i kena borë në shqipta. Ti majnë e bukër, banjë. Si azeti, a ki pa. Këmë një azeti, e ka marrë krej Gjermanin. Për i banë shtjelë si a ka njësë, alaj. Qashtë. Ti kresh. Për shka ki marru ti? Mjekësi. Po. Bravo, kliont, që shto dohet me kallu se na nuk dim veç bërë shtjel, dim edhe mjekësi, kur t'vesh në Gjermoni ti në spital ki me punu. Shfar spitali? Në Altarcajm, kemi avlau bëthë në pleqve. O mësot, bravo, e në mos malësho. Albane, shtark zajnë, shtarke, kacija, kofu, e në, Albane, ku i ka shkon t'i bukle? Në Gjermani? Po. Me sa kez ngoj në Gjermani t'ja? Qire si kez? Ma prese sa është tina? Qete. Sa është tina? Shka ki po njoti në Kosovë? Bastore! Bastore? Po, valoj! Kanë marrë qa, ta kanë shenë, bastore! Valoj, na kanë pështu marrë tingër!
Kanë pështonë. Po. Ja, prej lushe fort, ja. Por, lushim, se do mos me qanë, Laramonin. Tu e një këqat. Tu e një këqat. Apo del dyshe, ja, tre. Koshën, zakonisht. Koshën. Ej, mërtu. Sa del bos bajirë një qëtë jau. Trash blos e ki, shte një shpin. Shte një shpin, din qofte eme. Ani ku t'vjerë shte në Gjermani, për shka i ka vjerë në Gjermani ti? Me lujt pas në ure. Alloj, po. E që shë bërë në rizën, po kërjan? Alla ma bërë një të zak. Sa t'i t'hypi buket? 4.000 euro pasha suke në reqit. Po gjithë të përët, ma? E shëtëm 2 ljupi, po atëm 2 atë shëtëm. Bilen ju në bërës mu ka dhinë dhvici, se e këshë mbu për dimen po sërëm. Fart mu ka dhim ta. E ne una shka po bojnë bojnë. Shka me bojnë una ta, gjithë ditë në zërjale të këtyrë. Kom. Kom e një kom. Gratë e ko ishive po dhinë. Ja s'kisha. Zotit të rojnë pas. Faliminderës. Ishala, prejnë fatin basë. Faliminderës. Mos harra bajirën në trash plosa. Ja, ja, s'harra i ti gërë. Pasame. Ej. Vidolak. E ty shka të punën baba? Politikan. Politikan? Ja bre! Ma, ti mos i hitë gjojnë politikani. Ti që të bëzë me majtë për para. Ti s'ki vend atë jim rapë. E, a bunë në vetë ti shka dole këto? Allah im qaj baba. Falim letë të djemë që ati e shokë që e shokë Albanë me këshyna ta korupcione në isa Moskva. Me këshyna Moskva e shenë korupcione. Ne i vojnë! A, ne i vojnë! Bravo, mirë ki bosi e dole shumë. A më në shmi thonë ti di shka bapës ku të shkoj që të shminja. Po, e. Prej tigre, deshjani, thuj. Ma kalonë për ësi. Thuj bapës, si e rotë ti, edhe shokë të tu, e që ta djemë. E si ka që to, i kanë marë rrugë të gërbetit. Thuj babe si e rrëtë ti, edhe që ta shokët e to, e kini hangrë, e kini kajtë nënë në këti vend. Thuj babë stënë mos harra, kënë shkë shtepia, të shpia. Thuj që para 20 vjetë, për Evropës e për gërbetit, unë ishin djemë qështu, si këta ka cënjët në kra, i kanë pasë armët. Me armë e shliru këtë ven. A mas 20 vjetën, këta dëtërojnë me shku në rrugë të Evropës, se nuk kanë dardë me këtu. Si a hongën rinin, që a kanë hupë qëtë shpresë këti veni. Thuj babës, hajeni këtë ven, rrujeni.
Mirë se ardhët njerëz, unë jam Graniti, edhe sot jena rikthyme Vidian Rollers ku kena me lu lojën Fortnite, loja që ju pëlqen shumë, edhe sot që shpo mëni me po kena vrru me bo një fitore shpejt e shpejt. Granit? Po? A vjohu dhe? Jo, bro, që e fillova një njësë me lujt? A bon me lujt edhe unë qëtu? A den me lujt? Pst, po di, me lujt gugjo u masë futbol, të sa në di. Ja, po, po me lujt Fortnite edhe unë vlo. Valo, i lirish më nëshme lujt, po së përdi a je i gachen, që ta më provu. Jam i gachen për Shqip, games gjithmon me lujt. Okay. Qka o Shqip, i bin Albana, qka o Shqip, qa me lujt. Qa të Shqip bën, ha? Po. A te provena me bën a i vrosje, unë për ty e ma sa ne e shumë. Kape, kape kaloshin. Kalosh. Për njafshet ti Fortnite-in, ha? Po, ha, moral ti, gjueqet. Okej, okay, ta shë provojna me vrona i kam, veç nuk është që djela nëse na vrona i kështë. Ku, ja, ku, ja. Ku pak ma najt me pas ty shkon probleme. Mer, mu municion. Qa shikjo qa me përdorum, është një farë panciri me një fjoll. Na mbrum pak, na e pak ma shumë energji se sa që kena fillim t'lojës. Edhe kjo... Po dhënë përda shka me pi, ka të shkojsh që si shne. Po, kjo loja shpilujna është loj pa pore, po prap se prap i ka bon ma shumë se 3 miliard në vitin e pore. Është ekstrem loj që lujt shumë, po edhe shqiptarët e lujnë shumë edhe pëlqen tepri. Unë me këtë loj i kam po mdogo, digon rrath 100 video. Edhe tash... A e pove nëjko na? Qaftu i dikon një, më da. Okej. Që, ne, mëte. Ha! Bravo! Bravo jo! Edhe pak! Na vrojti. Na vrojti, problem, a? A po ku me provua, bet? Granit, provoje, mas i e kina emisionin i këbin Albana. Okej, hajde, hopi, jo te provoj na... Edhe njëherë, ja shtash me fituna se jena shqiptar. Okej, provoj na... Vizin Albaner Ruda. E provoj na kësa ere me fitu. Edhe pse zarë është, jom du lujt plus pa dëgjoj sa si na të një lojën. Edhe kja e shtirë samë. Haci, je kam njën bol mu. Je kam njën bol, unë bol jem të ta lullë veshë. Bolum një muve. Qikus, ndërum jena këtu të lujt live me Granit Qelen në Shqip Gaming. Ekskluzivisht, vetëm në emisionin Iqbin Albana. I përshëndesim edhe krejt shokët e Granitit, që nuk janë pak, janë 150.000, që janë mësu me po Granitin, po kësaj radhe është diçka ndryshe, sepse jena hi emisioni Iqbin Albana mrena lujes. Që të sakit s'po elqejke asni herë Granitit. Kjo kja nga shërben për me bo materiale, kur ban materiale më nëshme ndërtu, kështu që pjesë e lojës. Edhe okay. Ka dhe ndrejnë. E shta që shkaj ki që ta? Shta e shështu përgatit loja mja njës, krejta e në kundërshtor. Qa e bën që të lojë interesantë se lujnë 100 veta, do më 100 veta prej krejt botës, më në me konë këtë rastion prej Evropës. Edhe se cilë e ka qëllimin në fund me dollë i pari edhe me metë gjollë, vesh njofitan, prej krejt 100 veta vesh njofitan, që metë i gjollë i fundit. Do me thonë njëherë ja njës një krejt si shdosta masanena... Jo, më fillem qëtash është tu bo goti, nuk jena shuk, me mujt e këshu më vronjë një tjetër, për s'na lejon loja qëtash. A, njëherë në fillem s'lejon, dhe i sa ti mërë që ata kundërshtohet. Po, edhe qysh po me shrepo... E që kjo balon tash? Tash këtu fillan, është një laj autobusi që fluturan, edhe këtu fillan dhe më thonë... luja. Dhe më thonë ditën të fluturu, po qëka i ka këto? Po, dhe më thonë këtu a, kur na dhëtë me vendosë në cëla non me shku, në cëla non të këti ishullet. Për shëqet, një anë non ka bord, në tjetërë non është i shkretin, në tjetërë non për shëgjel brem, këtë gjonat janë mërën e këti mobit. Është loj që besek shikus të ka plët që e njojnë, ka dhe plët që se dim, po është interesant se ka shumë sena mërën e një mrena në këti ishullit ka shumë vene edhe shumë sene interesante. Në më dhënë ka gjithmon diqka për më zbulu, për që ta e bën interesante si loja, po? Qëta vend dalën prej veni tjetër edhe qaja e bën interesant që me shku ka i her një ven, ka i her një ven tjetër, shu këtë në bord. Do me thonë ti këtë loj në këti ishullin kishetit ka pak? A je konë në tana orën për e ishullit? Êshtë normal, se lojën e kumë lujt i kam me mira orën këtë loj edhe e luj që ma shumë se jom tash përbon goti 2 vjetë ose jenë është e në bosë që jom i sigurt prej kur kumë fillu edhe normal që s'ka asë një vend që se di po edhe është tjetra mirë I ka e prejnë që drunë tash, a? Po, që e prejnë atë drunën edhe tash më në me ndërtu përshë për me shku najt, po okay. Edhe më nëshme i editu që i vjen me a ndryshu formën pak ti drunit është loj që është pak e qudeqme, po njëjtë në kohë është edhe shumë interesant. Po që e bënë shumë interesant është që loja ndryshën qdo jo goti del një diçka e re. E re që e befason po, si të ushe lojtarët edhe... Për gjatë timve 2 vjetëve të fundit, loja ka ndryshu qatë shumë herë sa që përshamu me këshur një video të vjetër, me tash këtë ndryshë do këtë.
në shumë aspekte. Okej, okay, unë ashtu apo mundesh më po që s'esh jam i koncentruar shumë te. Jo, jo, s'falit. Pak për çefin ta me lutje. Kisha dashur me ditë vendimin tan që ç'është po dogët si pomi, ose ndoshta po vëre që është pak shumë interesant, shumë po dogët shumë reale, shumë interesant në Fortnite-in e kom po. I kom po të lutë sinqerisht për këtë kena një kontestuar që atë që e... Ha, vroj, rruj, rruj. Në fakt, këtë studio tash ku jena... Oshtë të reja, saja kena prej shëritin. Te, ti e i pori që për shes, e së të mund shkosh. Ishola me hajt, ishola dit. Me, e pak në pak në Instagram, po je pej të porve që për shek shtu. Edhe prej familjarëve të mi, alo si ku arro shumë me po këtë studio në rejqit. Unë i tha ma shumë dhumë me lojra, po... Do më një pitë parve që përshë. Rëhën nga një që tu është veni ku ti e kalon kohën me shokët e tu. Me video, me shokët edhe është një pjesë të modë ditës e kale edhe këtu. Po, normal që... Sa unja dedikon? Në varë, po të fundit jo shumë, po maherët ka ndodhë me shku kogja gatë. Mm-hmm. Do më dhënë maherët ka ndodhë me hargju shumë. Ta që i po profja, po. Puna është që kod e fundit nuk po kam shumë nevoj me punu qaj shumë si kur për para që është duf me punu gjitha dit. Ta është ku me ndos me postu pak ma rol, me postu diçka ma ndryshe. Shkoko që kanali vish i ka 900 video edhe së është nevoja me postu në ashta bash dhe dit. Për zë dit. Po. E ta është në vetë së kena dek, në ashta vish jetu e dalu, së kena pluma, në kanë me dhe 6 pluma. Ska dhe atletisim që të bojnë mua, ska dhe, a gjallë mi apet? Gjallën e avet. Masin gjallën e avet. Se problem është me lujt kur nuk jetë të gjullin edhe kur... Qysh një është kur i ki, për shambull, kur e din që të punë tonën, janë të e njëk, si thush miliona njerëz edhe miliona vetë e shikohet. Po, është, me kon një të berë është pak ma ndryshë, sa punë tjera, se pikëspori në Evropë edhe në botë, puna e YouTube-ës është puna me doshtën prej rinis, kështu. Nuk e thamë veqone, po është me sakun po edhe zyrtarisht është puna që rinia kanë qef ma shumë t'i me bo. Me i pytë rinin që ki qef mu bo, ma shumë t'i qef kanë mu bo YouTuber. Se është pun që paka shumë t'lejan me bo arorin tanë, edhe me një fjoll me shprej kreativitetin tanë, edhe plët gjona, plët benefitit tjera që i ko me konë YouTuber. Kështu që për mua knaci me bo që t'pun që t'ni me... Vesh bak, hajde. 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 Bume! E këna shtim e këty! Fire in the hole! Roger, I got you back! Që shu konte konte strajka? Që to që e bënë më shtash është këtë gjëzër me boss, disa po... Aaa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 a
Granit nuk të mungojnë simbolet shqiptare në Po, përveç që shihet këtu te kompjuteri që e përdori logon tem, e kam edhe punimin nal që ka punu një shok i Tetovës, që është pjesë e ekipës Chip Gaming, ajo që njëtë si ekip, është një shok shumë i mirë që e kam prej Tetovës, punan me zdruktari, dhe më tonë, punan me eko biznes familjar, edhe ka vendosë me matë lohë këtë punimin, cëllën e ku marë masanej këtu me veti, është punim që e kam që e ratë 2 vjetë, edhe kam shef, kam edhe majitët që i përdori për veti dhe më veshje me logon, po nuk është i kum përdorështu me shitës e me këthym biznes, veç kam shef mi post për veti edhe e di që edhe plët tjerë kam punu veshje me këtë logo, është logo që pëlqejet shumë, si logo është e punu me prej një shoku tjetër që e kum postu në shkollë fillore, ma ka post surpriz, veç e ka punu, ma ka dërgu, edhe ma sa ne e kum zëvëncu me logon e por që e kum postu, që kum pak ma ndryshe, kja shumë profesionale dhe shumë e jashme, gjithë kujna i pëlqen, edhe kam qef me vendos kuda që moj të jo. Granit, ajo kishe sugjeru edhe të rive tjerë për shumë që e kanë ondër mu marrë me YouTube-en? Nëse e kanë ondër YouTube-en, janë sigur që e kanë ondër dhe me jo vesh atë me nëse është gjithko është ka qef me pas shumë shikime edhe me kanë i klikume po, ato ka gjithko qef po mbaret ndoshta për qka zgjedh me qeni shikume aja nuk mjaftan edhe s'kisha me thonë që aja është ondra është nëse të pëlqen me punu qdo ditë që atë punë edhe kur nuk shkojnë punë mirë edhe kur nuk shkojnë keq. Nëse për i me që është të e da një punë në YouTube-ës gjithë qysh me ndjek edhe jo veç YouTube-ën, për qatë që është ondrën tonë e pëse mësë me ndjek, qatë që është
Nga njetë një ditë mërkullushme sot me ty, unë mësova, posh, gjithë shka e kom pas me knasi shumë të madhe, sepse kom pa punën tane edhe është e pa mundshme me qelë diçka të YouTube-es për me kliku shqip për mos me dalë puna jote dhe kom pas një dëshirë shumë të madhe që t'ju silë që një ekskluzivitet do thoja edhe shikuzve të emisionit i Gbin Albana, një djallë ka që talentum që si ti, një djallë që nashta njerëzit sot e kuptun pak ma tepër se kush është Granit Qela edhe kush është Shqip Game, si realizohet edhe si punohet edhe me pa dashurin edhe pasionin ton. Një ditë e mërkullushme unë po shumë, të falenderoj për pritjen edhe për gjithë shka. Shka si edhe për mu me të posë ty, edhe si mësafer, po edhe një të nko, edhe unë me kënë mësafer në emisionin ton. Kështu që knaci për mu me marrë pjesë një emision, sigur puna e emisionit tanë, me do që gjitha dhash edhe në fillim, me do me shumë njerë sukses shumë që njihën për suksesit e tyve, si të shqiptarët, pës edhe në botë, më hanë. Janit, kush do ishte përshëndetja, ose diçka që do të thoje nga zemra, këtë shqiptarëve, ku do që përnëndjekin prej Shqip Gameit? Qka duhet të thëja atyne që të ndjekin, qka duhet të thëja atyne që të kanë majtë frëmzum gjithë të vite? Ka shumë gjona që i kësha mujtë me përmbyllë me këtë bisej që a bëjnë, apo në këtë rast më si veç falem për një diçka që e kumë arritë që në para se me fillu në së që ka po sukses, një të kësha thonë edhe në për njerës tjerë që kanë ashtë ta ondra që ekzistojnë botë, po të shqiptarët s'ka në arritë korë ose në gjuhën Shqipe s'ka po sukses korë, sigur t'ja vlenë me fillu edhe besaj me kalimin e kohës edhe ata kanë me gjithë suksesin, në gjuhën Shqipe po flasë, edhe pse nështë deri t'ashtë s'ka po sukses, nështë t'asë merë kërkosh me to, se s'ka provu kërkosh, njëjtë edhe për mu u konë YouTube, për t'ashtë dhe me thonë në fështirë me gjithë në shpi ku nuk njërë Shqip Gaming ose nuk njërë YouTubera shqiptarë, kështu që definitivisht ja vlenë me u merë edhe pse s'për momentin mërët me s'me po sukses, edhe njëjtë në ko me falenderu se të cëllim për krajën edhe që me një fjallë e dajtë në këtë ko me këshurë këtë emision, se jo. Janit, falenderi që ishe pjese emisionit i Gbin Albana këtu në radiotelevizionin e Dugagjinit, mësumë shumë edhe duke të ru punë të marë, duke të ru që të kesh krim të ari sa më të madhe edhe vazhdo me bo punën të anë, sepse ke qiptarët e din që e bën me një dashuri shumë të madhe, pavarësisht kjo studio e vogël si simbolik, por shumë e madhe në vepra edhe në punë. Granit, nuk më mbetë gjë tjetër, të falenderoj që pranove ftesën, të falenderoj nga ti dhe familja jote për pritjen e ngrohtë që më botë, dhe t'jam shumë mirë njësë dhe t'uroj vetëm shumë sukses. Faleminderit aty që e kon edhe që ke zhvillu këtë emision me mu. Granit, si gjithmonë, unë shikues të emisionit i Gbin Albana e përshëndes pikrisht me simbolin tonë zemrës, e që është Shqiponia, Shqiponin edhe të logës, sepse kena ndoshta një koincidencë të rastishme, por që Shqip Gaming edhe i Gbin Albana kanë simbolin edhe të dy tjena dy djemë që dojnë prezentojmë vlerën në gjuhën Shqipe edhe pse jena në Gjermani. Prandaj kam marrë këtu edhe prandaj të kam pasë shumë për zemë. Realisht dhëtë kena fillu me këtë punën që e bojnë atash, masi që kena orë në Gjermani edhe kena vendosë dhëtë me bojnë gjuhën Shqipe, dhëtë me Shqiponjën. Edhe dy tjena të sukses që mund të e thonë me plot kuptimin e fjales. Da që shikus të emisionit i Gbin Albana, me mua Granit Qelen këtu, me youtuberin më të madh shqiptar i cili e ka filluar nga zero dhe duke u shëndru në 150 milion shikime në YouTube, duke pas 150.000 abonenta, subscribes. Isha këtu një ditë e mrekullueshme me ta në emisionin i Gbin Albana. Miropafshim emisionin e arshëm me një personazh tjetër, me një shqiptar tjetër. I përshëndesim gjithë, shihemi në emisionin tjetër.